ato jemi në muret e jashtme. Në komunën e Drenosit. Mbrapa nesh gjatë hulumtimeve në këtë zonë, është gjetur një altar romak i cili takon shekullit 8-3 pas Krishtit. Ky zbulim konsiderohet mjaft i rëndësishëm pasi që i përket periudhës së Justinianit. Kërmimet e para kanë filluar në gusht të vitit 2017. Mas para herë mi fokusu në kalane madhe. Ato kemi hasër në mure rrëthuse dhe më bënë edhe në një kishë, në një bazilik paleokristiane. Gjatë punimin kvadratike me profesor, kanë dokumentuar që i ka disa fazat tjetesis, dhe më ha kemi gjurë me të sporadike i kemi nga neoliti bonë. Pastaj vjen periudha e bronzit, periudha e Dardanës është bronzi i mesëm, bronzi i vonë, periudha e hekrit, pastaj antikiteti i vonë deri në mesjetën e hershme. Kurse gjatë më vonë ngërmimet e ndërprerë për shkak pandemisë, kurse si vjet kemi filluar në pastrimin e murit rrethues në kalane vogël dhe gjatë pastrimit të murit rrethues i për këto mure zakonisht i përkohës antikitetit e vonë, si mesjetës e hershme, shekullit 4-6 pas erës sonë. Dhe si vjetë gjatë pastrimit të murit, që kim objektiv nga Institutë Arkeologjik i Kosovës për me bërë konzervimin, kemi hasën një spullit të ripërdorë, e cila si pas studiuzve, ose specialistve, i për këtë shekullit të tretë të i rësonë. Që kjo të ashtë din na jep një kontekst ndryshe, që të më ha si pas shkrimeve, ka mujtë me qenë një stacion rogurë, edhe tashti metit me metutit më merë me studime, me gërmime, me ditë se ku ka qenë i vendosër stacioni rrugor. Së është mjaftë në interes për arkeologjin Kosovës në përgjithësi. Banorët e fshatit zakonisht ndohen në toponime, jo vetëm kalat, po edhe malet edhe kodrat e tjera. Mirë po, këtu janë dy kodra dhe banorët e fshatit që nga kohërat më të vjetra kanë qujtë si kalaja madhe dhe kalaja vogël. Po në kontekstin arkeologjik janë i njëjti lokalitet, janë të përbashkët. Sepse edhe ne kemi bërë sondazhe të murave rrethuese, sepse kalaja Voçokët i ka disa mure rrethuese, ku brenda murit e tretë rrethuese gjendet në pjesën jugore, përfshin një hapësirë rreth 20 hektarë. Domethënë që ne kemi prapërsisht 20 hektar vend banim brenda murit rrethues, që e bën një kalo mjaftë të madhe nëse krahasojmë me periudhën e atëhershme. Mendojnë edhe arkeologët edhe institutet që më në kohë të ardhme mund të shndrojnë një park arkeologjik.